Atëherë në zbatim të plot kushtetutës dhe të rregullores kuvendit Shqipërisë, neni 112, paragrafi 3, jemi në fazën kur është shqyrtuar nga Komisioni i Çështjeve Ligjore Nisma e depozituar nga 55 antarë të kuvendit Shqipërisë për shkarkimin e presidentit të Republikës Zotit Ilir Meta. Në këtë fazë të këtij procesi, raporti i shkon seancës plenare për raporti i Komisionit të Ligjeve. Kishim një diskutim për këtë çështje. Sipas rregullores, Kuvendi i Shqipërisë diskuton në seancë plenare raportin e Komisionit të Ligjeve dhe në rast se raporti miratohet, procedura vijon më tej dhe me miratimin e raportit ngrihet dhe Komisioni i hetimor për evidentimin e shkeljeve nga ana e Presidentit të Republikës dhe më pas Komisioni i hetimor paraqit në Kuvendin e Shqipërisë raportin urdhëtar, i cili në rast se merr mbështetjen e 94 apo më shumë deputetëve antar të Kuvendit të Shqipërisë miraton shkarkimin e presidentit dhe certifikimin e këtij procesi, pra e bën më pas gjykata kushtetuese. Kush do të jenë antarët e komisionit të hetimor, zoti Ballo? Kush do të drejtojë atë? Kjo është i vendimarrje që i takon në grupeve parlamentare. Patjetër që përbërje? Patjetër që të treja grupet parlamentare do të propozojnë përfaqësuesit e tyre në këtë komision. Praktikisht ju e dini që qoftë 9, 11 apo 13 antarë komisioni, kjo është praktikë konsoliduar në eksperiencën e punës parlamentare në domenin e komisioneve hetimore, por kjo është diçka që do të vijoj diskutohet. E rëndësishme është që jemi në zbatim të përpikt të afateve kushtetuese dhe të rregullores kuvendit për të çuar më tej këtë kërkesë, e cila sa më shumë ditë kalojnë, aq më kuptim plot bëhet bazueshmëria e domos e nevojës për të liruar sa më shpejt zyrën e presidentit. Keni menduar për emra? Keni është sot është e rëndësishme kombëtare. Patjetër që ju gazetarët keni nevojë të dini më shumë, sot e rëndësishme është që të merrni lajmin që Kuvendi i Shqipërisë vijon procedurën normale. Dhe për më shumë se kaq, duhet ju them që sapo kemi rifilluar punën intensive parlamentare të kuvendit, nëse kemi një seancë plenare të rëndësishme. Zoti Balla, nëse mungon votimi i ligjit për ndryshimet e kodit penal, përfshirë një forcim për ata që mund të pyeshin zgjedhjet, pse janë tërhequr? Ka një arsye tjetër? Nuk jemi tërhequr, por grupet parlamentare të opozitës kanë kërkuar më shumë kohë dhe kjo ka qenë ju i zbardhni diskutimet në konferencë e kryetarëve dhe unë kam rishprehur dakordsinë time si kryetar i grupit parlamentar të majorancës që grupet parlamentare të opozitës të kenë më shumë kohë në dispozicion për të parë, për ta menduar nëse do duan, dhe sigurisht jam shumë i bindur që edhe ndryshimet në kod do të kalojnë me konsensus. Zoti Balla, gjithsesi keni një reagim nga deklarata e ndjeshme e presidentit të Republikës? Unë reagimin e kam bërë shumë qartë dje, dhe si që tash dje, sot vjojmë procedurën e shkarkimit. Po bënë përpjekje Partia Socialiste po të ullur në dialog me Partinë Demokratike, me Zotin Bashën? Ka një instrument rëndësishëm këtu në kuvend dialogu, disponibiliteti. Komisioni Reformës Zgjedhore ka lënë të hapur mundësin që Partia Demokratike të ketë një përfaqësues të vetin në Komisionin e Reformës, dhe besoj që ajo që do të prevaloj në punën e rëndësishme të kuvendit në javët e muaj vijim, është pikërisht Komisioni Reformës Zgjedhore, i cili bashkëkryesohet edhe nga kryetarja e grupit parlamentar demokrat, zonja Ajdari, dhe jam shumë i bindur
që ky komision do të bëjë një punë të mirë brenda atij afati që kemi përcaktuar me vendimin konsensual të gjithë anëtarëve të kuvendit të Shqipërisë. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit.